Por shnere miq, sot kam pas fatin që të vit vizitoj një nga legendat e kinematografisë dhe teatrit. Unë i them Teta Margarita, si kam thonë që fëmi. Ashtu është, ashtu është. Dhe jam shumë i emocionum, jam duke pirë një kafe, edhe unë nuk kam ditë gjë ose mas problemeve masalëve të biznesit, po më shpjegon se si është propozuar një projekt ligj për të fshirë gjithë memorien kombëtare të teatrit, të kinematografisë, të këngëve, të shpirtit të Shqipërisë. Dhe unë po ju pyes miq, a mundet të fshihet kjo memorie kombëtare? A mundet që këta njerëz të fshihen dhe mos t'i shohin dhe mos t'i studiojnë e presa. Ky është turp miq. Dhe nuk do të lejoni kur këtë lloj kinezërie. Mos zgjoni lej fenin, sepse do t'ju gjykojnë keq presa. M'fal se fola shumë. Jo. Thuaj fjalë, po do thuaj. Të lumtë goja. Po çfarë të themi, ne kemi shumë fjalë për të thënë, sepse një jetë të tërë kemi me Ndrek Lucën, Gjergj Luca, djalin Drekës. I Ndrekës, aktor i madh, gjigant, që kam luajtur, kam pas fatin të luaj disa role edhe në teatr, edhe në fillim e lirisë të film. Ai kuda. Po unë nuk jam bangu more bir. Nuk jam bangu. Kujtimet më të mëdha, më të bukura, më të paharrueshme. Unë nuk pata fat që të ndjek hijen e babait. Por Margarita, me thonë drejtën, Teta Margarita e ka lënë një ikon tjetër të artit, kinematografisë dhe teatrit, djalin e saj. Po, ja ka kalu mamës. Për Zotin, mamës. Kjo është kënaqësia që ka kaloi prindi. Mamës nuk e dija e kalu dot, po që të matej Çimi me hijen e mamës e ka pas shumë vështirë. Ja, sigurisht, po jam mund të them se e ka kalu mamën. Edhe kjo është kënaqësia. Të du fort. Rosh, i qimë vjetë, se ke bërë një mrekulli për shqiptarës këtu, një mrekulli. Knaqet syve, dhe që ke përjetësu ato aktorët të mdhenjë për fotografi, historinë e kinematografisë shqiptare. Bravo, bravo, bravo të qofë.